Me marrë një vend, si për shembull në qendrën e bizneseve ose në zonën ekonomike. Qytetarët e Prizrenit ju përgjigjen ftesës së kryetarit të komunës së tyre Mytaher Haskuka. E ky, këta i ftojnë në salën e kuvendit komunal për ta dëgjuar, teksa po tregon krejt çka punoi këta 6 muajt e parë të këtij viti. Këtu tha se shtroi afër 50.000 metra katror asfalt e mbi 70.000 metra katror me kubza. Teksa para tyre u mbur me mbledhjen e të hyrave vetanake. Kemi një rritje në dyfyrat 158% krahasuar me të hyrat në periudhën 2018. Qytetarët e dëgjuan me vëmendje, por përsëri patën pyetje, por jo për atë që u punua. Të gjitha komunet edhe më të vogla, edhe ato të quaj para mini komune, i kanë të reguluara emrat e rrugëve dhe sheshëve në bërfshatë. Dire se të na nuk ekzistojnë në Përgjigjen e mori me një herë. Deri në fund vitit duhet të pas të gjitha rrugët dhe sheshat në Prizrenin, po në Prizrenin, po më parasysh cili fshat është, me pas emrat në bjerë. Këtu pati edhe shumë ankesa. Në rrugën Dela Jugish që kontaktohet, kërkoj të kontrolloni punimet dhe kërkoj që rruga të ketë trotore. Edhe për këto kërkesa Haskuka premtoi zgjidhje. Ju se mendoni se po bëhet fundas këtë shkruase diçka, më dërgojnë çandën e thirrjeve drejtori Raportimi i Haskukajt zgjati për disa orë, sa që dikë e zuri gjumi.